Përshëndetje vllazër e motra, përshëndetje nga zemra Rahovecit. Unë posa arrita në Rahovec sot qëtë mëngjes. Këtu jam pranë dy dritave, dy luleve të kombit tonë, Toni dhe Mici, në zemër të Rahovecit. Edhe kena në Zatriq, Moje Zatriqit për dëshmor, edhe në Zatriq, kena tani, kena në Ratkoc, për dëshmor, lavdi. Unë posa mrrina, posa arrita këtu te dritat tona, Toni dhe Mici, lavdi dritat tona, pushoni qetë, Perënia ju shpërbleftë. Po, që, lavdi, lavdi, lavdi për jetë e mot, Toni Mici, lavdi. Perënia ju shpërbleftë. Këto janë lulet e tona të skalitura, këto janë shqiponjat nonës tonë, shqiponjat, me shkëlqejnë. Me shkëlqejnë lulet tona, me shkëlqejnë për jetë e mot. Lavdi, lavdi. Po e nonë, po. Perënia ju shpërbleftë. Vllazën jam përpjek me këtë sfidat e mia, po ja arrita me mrri këtë mëngjes 8:50 këtu në Rahovec, këtu jam në zemër të Rahovecit, lavdi dëshmorëve, lavdi dëshmorëve.